Këtë të diel për besimtarët ortodoks fillon periudha e triodit e cila lidhet me përgatitjen për festimin e Pashkës. Kjo është një përgatitje e cila shpreh nga një ran peshën që ka Pashka në jetën e besimtarve dhe të botës dhe nga ana tjetër nevojën që ka njeriu për të festuar e përjetuar. Ngjalljen e Jezu Krishtit, gjithashtu e djela sot me përkon edhe me festën e Shën Trifonit, a i lindi në krajinën e Frigjis në Azin e Vogël, e cila shquaj për vreshtat e saj. Prandaj Shën Trifoni quhet mbrojtës i vreshtarisë dhe bujqit që besojnë në Zot, kanë si mbrojtës të tyre Shën Trifonin. Ai lindi dhe jetoi në shekullin e dytë, në kohën e perandorve të perandorisë romake, Gordianit, Filipit dhe Dekios. I lindur në një familje të varfër, përveç punës për të siguruar mbijetesën e tij, kishte si pjesë të jetës së tij leximin dhe studimin e shkrimit të shenjtë dhe lutjen drejtuar Perëndisë. Kjo e bëri të vendosur jo vetëm në ushtrimin, por edhe në mbrojtjen e besimit të tij të krishterë. Pikërisht për jetimin dhe mbrojtja e besimit e çoi drejt përplasjes me idhujtarët, jo vetëm me pjesën e thjeshtë të njerëzve, por edhe me udhëheqësit politik të krahinës së tij, Gordiani dhe Dekios. Madje edhe kur e ftoi Gordiani për të shëruar vajzën e tij të sëmur, më shumë se sa interesimi për shërimin e saj, i interesonte mohimi i Jezu Krishtit nga Shën Trifoni. Ai përpara torturave të ndryshme, si goditje të forta, të rreqja zvar nga kuajt në tokë, e cila ishte ashpër dhe shumë e dhimbshme, lidhja në gosht të hekurta, djegja me llamb të ndezur deri në prerjen e kokës, ai jo vetëm nuk braktisi besimin në Zot, por pohoi me forcë Jezu Krishtin e ngjallur. Edhe besimtarët e krishterë katolik nisën këtë fundjavë kremtimin e festës së prezantimit të Zotit në tempull, një festë që bie mes datës 25 janar dhe 22 shkurt. Kjo festë përkon edhe me një nga misteret e katolicizmit, në bazë të dhënave ashtu siç përshkruhet edhe në Ungjillin. Sipas Lukës, Maria dhe Jozefi çuan Krishtin e vogël 40 ditë pas lindjes në tempullin e Jeruzalemit, si një nga ritet për purifikimin e Marias. Pikërisht në hyrje të tempullit ata takojnë Simonin, i cili mësohet të ketë deklaruar se ai nuk do të vdiste pa e parë Zotin, dhe ai Zotin e pa teksa Krishti i vogël u prezantua në tempull.